Një grup prej 16 personash kanë përfunduar në pranga ndërsa dy të tjerë janë shpallur në kërkim pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin tregtonin ilaçe të kontrabanduara të cilët vinin nga Greqia, Italia dhe Kosova. Pasi sjellin në Shqipëri ilaçe të ndryshme të kontrabanduara, të arrestuarit i shisnin ato me çmime shumë të larta në farmaci të ndryshme në Tiranë, Elbasan, Fier dhe Vlorë. Për këtë rast në pranga kanë rënë 16 persona, ndërsa u shpallën në kërkim dy shtetas me iniciale AC dhe LB. Gjatë kontrolleve të ushtruara në kuadër të këtij operacioni në disa banesa të farmacisë në Tiranë, Elbasan, Fier dhe Vlorë, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan si të konsiderueshme ilaçe pa pull fiskale nga Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore me vlerë rreth 50.000 euro, ndërkaq materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme procedurale.